Rrëpllima si këto do të dëgjohen të paktën edhe për 2 vjet. Kaq është koha që do të marrim punimet që nga këtu më pas të njihet krejt diçka tjetër. Xhamia qendrore në Prishtinë pritet të jetë gati për faljen e namazeve në 2027. Në vend punishten e këtij objekti, secili punëtor pas ditën e së martës po punon që këtij qëllimi të mos i luhet asnjë dakik. Dikush me sharrë në duar, të tjerë me angazhime të ndryshme. Lëvizjet e punëtorëve ndalen përkohësisht kur për vizitë shkon Myftiu i Kosovës, Naim Tërnava. Ai ka dalë t'i shoh nga afër punimet e objektit më të madh musliman në Ballkan, që do të zë 15.000 besimtar. Sallimi i sendeve, Ndahet goxha i kënaqur. Aq sa pas pak minutash jep një premtim. Tash kjo pllaka këtu, kjo është pllaka e xhamisë ku njerëzit do të bien në sejdë, do të përulen mbi këtë. Unë besoj tash 2 vjet kush është gjallë do të mund të falet në këtë xhami. Sipas të parit të Bashkisë Islame të Kosovës, nevoja për ndërtimin e këtij vend adhurimi gjigant mes lagjeve Dardania dhe Ulpiana ishte e madhe. Për çdo ditë të xhuman, në kohën e xhumas ku shihet se një numër i konsiderueshëm xhamatlive falen jashtë xhamive. Të kënaqur shprehen besimtarët, të cilët luten që Zoti t'ua mundsoj të falen në këtë xhami. Jam shumë i kënaqur se kjo xhami është shtëpia e Zotit. Kundra shtëpisë e Zotit nuk do të më kon asnjë njeri. Shumica e xhamatit falen jashtë. Projekti i xhamisë parashihet të kushtojë mbi 30 milion euro dhe është i financuar nga Bashkia Islame e Turqisë. Struktura do të përfshijë edhe sallë konferencash, qendër rinore, bibliotekë, sallë leximi, ambiente kursit të Kur'anit dhe salla takimesh. Shënjestër.net